Me nisjen e vitit 2022, mbi 7000 biznese kanë dalë në treg të lirë për blerjen e energjisë elektrike. Ata do duhet të nënshkruajnë vet kontratat me operatorët në treg, por nëse nuk arrin, si do t'ja dalin të operojnë me aktivitetin e tyre? Pa diskutime edhe për procedurat që duhet të ndjekin. Është diskutuar shumë në muajt e fundit të vitit 2021 për një shtrejtim të energjisë elektrike, cilat janë kategoritë që do të kenë një rritje të çmimit të energjisë. A do të preken dhe qytetarët? Lorenc Gordani, konsulent ligjor për energjinë, është me mua në studio. Mirë se erdhat. Mirë se gjeta Dafina dhe gëzuar këtë vit të ri. Është kënaqësi të jemi së bashku. Urëmtit një vit i mbarë për të gjithë. Ta nisim me bizneset për të cilat është diskutuar shumë e që do dalin apo kanë dalë tashmë zyrtarisht në treg të lirë. Së pari duhet thënë që pikërisht në këtë moment po fillojmë atë që është deregullimi i tregut, që në sensin më praktik do thotë liberalizimi i tregut me pakicë të energjisë elektrike. Pra do thotë që konsumatorët, të cilët kanë mundësi, kryesisht pra konsumatorët e mëdhenj, mund të asigurojnë energjinë në treg, pra të kenë alternativa furnizimi. Në këtë kuadër është kategoria më, është hapi më kryesor që po hidhet, sepse ky është një proces që ka filluar prej shumë vitesh. Në fakt është normuar, po themi, dhe me atë që është ligji i 43/2015, pra do duhej madje që të ishte plotësuar në 2017. Deri diku është një hap i vonuar ose që kishte nevojë për përgatitjet e tij për t'u realizuar, sepse duhet ndërtuar edhe ato që janë aspektet fizike, shoqëruar me ato që janë aspektet ligjore, rregullatore dhe që e bëjnë të mundshme këtë proces, i cili po themi që shndëron situatë atë që është monopoli publik ose një sektor i mbyllur, i hapet mundësia sektorit privat për të tregtuar, për të furnizuar dhe për të furnizuar me energji elektrike me çmime konkurruese, me çmime alternative. Në këtë kuadër pra kemi tashmë kategorinë më të madhe të këtij procesi, kategorinë e situatë favorshme për bizneset. Zoti Gordani, mund të them që natyrisht ky proces do të kishte qenë, si thua, më i volitshëm nëse do ishte bërë më herët, për shumë arsye. Nisun nga ajo që është direkt me prekshme tani, që lidhet me çmimet e larta të energjisë, por nga ana tjetër, sepse ajo që duhet kuptuar është që një seri reformash, të cilat vonohen dhe nuk ecin me hapin e dur, akumulojnë ato që janë kostot. Pra, e njëjta logjik mund të përdoret edhe në rastin aktual. Vërtet nuk është momenti më i përshtatshëm, por në qershor, për shembull, që është fiksuar si deadline-i për ta realizuar në mënyrë më komplete, do të jetë akoma më e komplikuar, sepse gjithçka që aktualisht pra tashmë është e vështirë, do të thotë që do jetë akumuluar tek OSHE-ja, e cila në çdo rast do reflektohet në një mënyrë ose tjetër në atë që është kostoja totale, e cila do ofrohet pra bizneseve. Pra janë rreth 7500 biznese që dalin në treg të lirë, por çfarë kushtesh ofron tregu për ta? Atëherë, për sa i përket po themi procesit, nuk kemi një deregullim ose liberalizim të çmimit të energjisë. Pra ajo që duhet kuptohet është se kompanive nuk ndryshon asnjë gjë. Nga ana fizike do të vazhdojnë të kenë të njëjtën lidhje që kanë me nëpërmjet energjisë elektrike, nëpërmjet OSSH-s, një ndër tre kompanitë bia të grupit OSHE. Në fakt, në ditët e sotme nuk ka më kuptim që ne t'i referohemi gjithmonë me termin që jemi mësuar me OSHE, por duhet t'i referohemi secilës kompani, sepse janë kompani që normalisht po themi një ndër tre kompanitë e këtij grupi është një kompani që do merret me furnizimin e tregut të lirë. Në ditën e nesërme ajo mund të kuotohet në bursë. Më tej ajo mund të bëhet edhe pjesë, aksionerët e saj mund të kenë një kompozim tjetër nga ato që janë aktualisht. Ose siç do jetë FTL-ja një ndër furnizuesit, do të ketë shumë furnizues të tjerë alternativë. Kjo për të filluar, sepse gjatë diskutimit tim do më duhet të prek të flas ose FTL ose SH e tjerë. Konkretisht OSSH-ja, pra kompania e shpërndarjes, siguron dërgimin ose furnizimin me energji. Pra në çdo rast nuk ndryshon asnjë gjë nga kjo pikpamje. Nga ana tjetër kompanitë do të vazhdojnë të marrin faturën e energjisë. Ndryshimi që do të shikojnë është që neve do jetë, si thua, vetëm emri i kompanisë. Pra nuk do të jetë më FSHU-ja, që në rastin konkret do të thotë furnizuesi i shërbimit universal, që është një kompani me çmime të rregulluara, është një kompani që përdoret në mënyrë bazike për ato që janë kategoritë vogla, cilve në çdo rast, po, standard, të cilve u sigurohet furnizimi minimal i detyrueshëm që kanë nevojë për mbrojtje, pra hym në logjikën. Mirë, kontratat e reja pritet të jenë më të favorshme për bizneset apo bizneset janë të rrezikuara nga çmimet? Po, pikërisht, ja, ky është momenti që na mundson faktin që çmimet e energjisë, neve jemi vendi i vetëm që
po vazhdojmë të themi të kemi dhe tarifat, sepse çmimi i energjisë bëhet nga dy komponentë. Tarifat e rrjetit dhe shërbimit dhe tarifat e energjisë, me cilën ajo sigurohet. Këto janë dy komponentët kryesorë, sepse në fakt nëse hymë në detaje, do duhet që të detajohet në 20 zëra, po themi, nëse do përcaktonim gjithçka. Por tarifat janë standarde. Janë këto dy kategoritë kryesore. Dhe në rastin konkret lidhur me sa pyetët, pikërisht pra do të thotë që kemi një pjesë të komponenteve që janë deri diku standarde, janë fikse, ato që lidhen me shërbimin, të cilat pra duhet të reflektojnë gjithmonë koston, duhet të reflektojnë në furnizimin, investimet që duhen bërë, pra për të garantuar cilësinë e furnizimit. Dhe të cilat janë bazike për çdo përdorues. Çdo furnizues i energjisë do duhet marrë në konsiderat që kjo është tarifa për të dërguar energjinë elektrike te konsumatori final, sepse nuk vjen vetë energji elektrike. Nga ana tjetër, pastaj energjia është një commodity, pra është një mall. Është një mall i cili tregtohet në bursë në gjithë botën, jo në Shqipëri ose që na prek ne si rajon, por në gjithë botën është një mall. Dhe ky mall, si çdo mall tjetër që kuotohet në bursë, merr vlerë pikërisht nga momenti i kërkesës dhe nevojës që ka aktualisht tregu. Dhe në rastin konkret në periudhën e parë të këtij viti dhe në periudhën që ne lam pas, çmimet e energjisë janë rritur, por nuk janë rritur me atë logjikë normale që rriten çmimet 5-10%, por janë 5 fishuar, 6 fishuar, madje ne kemi vajtur nga 50 euro për megavator deri në pikun 450 euro për megavator, është blerë në Shqipëri konkretisht. Pra është një ndryshim i jashtëzakonshëm. Kështu që detyrimisht ky ndryshim në periudhën afatshkurtër duhet të reflektohet tek diku, pra duhet o tek do vazhdohet të mbahet tek buxheti ose tek fatura. Kështu që në këtë kuadër pra, normalisht për të arritur ke finalje pyetjes tuaj, zgjidhja që me sa duket është gjetur është që të ketë një reflektim deri diku të rritjes së këtij çmimi dhe një pjesë të madhe e tij, madje pjesa më e madhe e tij në fakt, të vazhdojë të mbahet nga konsumatori. Nga buxheti i shtetit, pra nga kompania publike. Por, cilat janë bizneset që preken? Atëre, konkretisht pra, neve në këtë procesi që pregëm, kemi 7500 biznese. Janë biznese që identifikohen nga mënyra se si ato janë të lidhur, ose si ato furnizohen për energjinë elektrike. Janë biznese të mëdhaja, pra furnizohen në tensionin e ullët, në tensionin e mesëm, më falë, që është 20, 10, 6 kV, ma tjene kemi edhe një sasi shumë të vogël, 16, vetëm për kuriozitet kV, në zonën e Kuçovës, që është shumë minimale, dhe të cilat pra pikërisht janë biznese të cilët janë konsumator të mëdhenj dhe po themi unë do të përdorja termin preken, sepse gjithsesi do ishte pak arbitrar. Do të përdorja termin kanë të drejtën, jepet mundësia për të zgjedhur furnizues alternativ. Nuk e kanë të drejtën, janë të detyruar. Po, shiko, neve flasim të detyruar duke diskutuar me pikpamin e sotme, që çmimi i energjisë është më i lartë. Por gjatë vitit të kaluar, nëse ato do ta kishin pasur këtë të drejtë, ato do kishin përfituar çmime më të ulta. Kështu që në këtë pikpamje si ndryshe mund të themi, do të kishin përfituar një çmim më të ulët se 9 lek, 10 lek që ato kanë përfituar gjatë vitit të kaluar, nëse do të kishin qenë në dhe do të kishin pasur një treg, do të kishin pasur furnizues. Pra, neve duhet të shikojmë pak në një perspektivë pak më afatgjatë, pak më të gjerë dhe duhet të shikojmë si një mundësi pra pikërisht asaj që ka ndodhur në gjithë aspektet e ekonomisë. Pas viteve 90 në Shqipëri, kemi synuar të kemi një treg dhe nëse duam të jemi treg, duhet të jemi pikërisht të luajmë ose të përshtatemi rregullave të tregut. Nuk është se ne kemi mundësi të themi të bëjmë për shembull Evropën siç është Shqipëria. Ne do duhet që nëse duam të bëhemi si Evropa, ne duhet të përdorim të njëjtën pra ato që janë në ekonomia tregut dhe përqafojmë pra të njëjtat aspekte që kanë përqafuar gjithë vendet e zhvilluara. Pa diskutim, por nëse nuk arrin të nënshkruajnë një kontratë, pra, po, disa prej këtyre 7500 bizneseve apo ndoshta edhe pjesa më e madhe, çfarë do të ndodhë? Do të mbeten pa furnizuar me energji? Jo, pikërisht këtë po diskutonim, nuk mbeten absolutisht asnjëherë pa furnizuar me energji. Në fakt, siç e prekëm, nuk ndryshon asgjë për infrastrukturën, për sa i përket pjesës komerciale, fatura që e preka, ndryshon do të kenë në vazhdimsi pra energji, por do ta kenë me atë që është tashmë çmimi i ri që do vendoset për ta, që është një çmim që i cili do vendoset, po them, përsëri do jetë i mbrojtur. Pra, në një farë mënyre. Do ta paguajnë më shtrenjtë me pak fjalë nëse nuk arrin të nënshkruajnë një kontratë vetë?
Në, po themi në 3 muajt e ardhshëm pa diskutim. Në fund, nëse do të jemi drejt për drejt, në fund të shkurtit, ato do të shikojnë realisht, sepse bizneset kanë këtë qasje në Shqipëri, që nuk lëvizin, po themi nga ajo që janë situata që janë. Kjo është mënyrë për t'i tundur. Po, patjetër, kjo është një mënyrë, pra në fund të shkurtit do të shikojnë që do marrin faturën përfundimisht faturën e janarit, do të shikojnë një faturë më të rritur nga ajo që ka qenë më herë dhe parashikohet të jetë ke 18 lekë për kilovator me çmimet aktuale, që përsëri nuk do reflektojë absolutisht të gjithë kostot e energjisë, mund të themi edhe kështu ndryshe, që neve do të vazhdojmë të mbajmë bizneset e mëdha. Nuk e di nëse edhe për të lëvizur edhe ne vet, pra. Neve do financojmë bizneset për të bërë biznes, nëse ju pëlqen si definicion. Kështu që mbetet fakti për të kthyer tek, po themi tek gjua e shifrave, që kjo është një kategori e rëndësishme, është një proces i cili gjatë pjesës së tjetër të mbetur të vitit sigurisht do të fillojë të përfitojë, dhe natyrisht mund gjenden shumë mekanizma të tjerë më të mirë për të mbrojtur. Nuk jam fautor, unë madje jam fautor i liberalizimit dhe nuk jam aspak i kënaqur me zgjidhjen që është dhënë. Pikërisht pra sepse ne duhet shikojmë pra pak më përtej interesit imediat. Në fakt, për shembull, një aspekt që është shumë në diskutim. Do mbyllen këta biznese, do të falimentojnë, absolutisht diçka e tillë nuk përbën kuptim, ose nuk është aspekti më i logjikshëm, sepse normalisht çmimet e energjisë po rriten në gjithë vendet e rajonit. Kështu që janë dy mundësi, ndërkohë që edhe gjithë çmimet që lidhen me transportin. Edhe analiza mund bëhet transpostrasti, edhe duke marrë në konsiderat goditjet që ka shkaktuar në kategori të ndryshme biznesi pandemia e COVID-19. Mbështetja që kanë marrë në vendet të tjera, sigurisht është e pakrahasueshme me atë që kanë marrë bizneset në Shqipëri. Pikërisht pak, edhe kjo më ndihmon për të shpjeguar atë që është që shikoj në pikpamjen time. Në fakt, keni shumë të drejtë, vendet si Shqipëria, vendet e rajonit në përgjithësi, dhe Shqipëria, rajoni në tërësi, është goditur më shumë nga rritja e çmimeve të energjisë. Po e dini pse? Pikërisht nga që ne jemi tregje të vogla dhe jemi të mbyllura. Pra, gjithandej kemi një reflektim të rritjes së çmimeve, por çmimet fundore kanë qenë në bursa, gjithmonë, kanë qenë më të larta në vendet e rajonit. Pra, nëse ne duam pikërisht të zbusim këto, një ndër aspektet është liberalizimi, rritja e konkurrencës. Dhe natyrisht pastaj janë gjithë aspektet që do duhet të reflektohen ato që janë konjunkturat ndërkombëtare, reflektohen gjithmonë në gjitha vendet dhe reflektohen njëkohësisht. Po ashtu çmimet e transportit janë rritur. Megjithatë është konsideruar nga ekspertë një kategori ekspertëve të fushës, disa prej tyre, edhe si spekulative kjo kriza e energjisë për Shqipërinë, nisur nga fakti që ne kemi të prodhuar nga burimet tona ujore, pra jo domosdoshmërisht varemi nga luhatjet në tregun ndërkombëtar. Atëherë, neve, përsa i përket pjesës së spekulimit, pikërisht spekulimi lidhet me faktin e prokurimeve, me faktin mënyrën se si është tregtuar energjia elektrike, mund të lidhet, pra bën sens për të diskutuar, dhe me faktin e pasis së pak aktorve dhe një seri aspekte të tjera që lidhen me informalitetin. Ndërsa, lidhur me pikërisht me faktin pasaj që të vetë të çmimit të energjisë, çmimi i energjisë ka, si thua, atë kosto në të gjithë vendet e rajonit është subvencionuar, ndërsubvencionuar. Pra, neve njëkohësisht jemi duke paguar jo një herë atë që është çmimi i energjisë, që është një çmim i lartë etj., po jemi duke paguar më shumë se një herë. Një herë e paguajmë sepse nuk po liberalizojmë tregun, pra kemi çmime të larta. Më tej kemi pikërisht ato që lidhen me praktikat jo të përshtatshme të tregtimit të ti, pra me tenderat, me gjithë aspektet e tjera, dhe nga ana tjetër ne paguajmë sepse kompanit nuk po, në ditët e sotme, nuk po performojnë kompanit publike me këmbët e tyre, pra nuk janë realisht në treg. Pra, buxheti i shtetit, kemi pasur vënjen e dy garancive shtetërore nga 100 milion euro, pra janë 200 milion euro, të cilat do të kishte qenë shumë mirë nëse ato do ishin përkthyer në investime, por e kundërta ka ndodhur, pra ato janë vaporizuar në sensin që ja, është blerë energji e cila ka qenë me çmim të jashtëzakonshëm, dhe në fund të ditës ne kemi konsumuar atë energji dhe nuk kanë sjellur asnjë input, asnjë kontribut, pikërisht atë që është, po themi, interesin e përgjithshëm. Pra ne është momenti pikërisht për të ndryshuar qasjen, për të kaluar nga ato që janë politika të pastra merkantile, që synojnë zgjidhjen duke e gjetur tek tregu ndërkombëtar, tek praktikat që kanë një natyrë pak më mikse, që kanë bënë me incentivimin për shëmull për të ndërmarë masa eficiencë, duke bërë investime, duke bërë inovime teknologjike, duke sjellë që në fund të ditë, ose duke prodhuar vetë energjinë elektrike këto biznese, duke i bërë që në fund të ditës ato të përmisojnë edhe portofolin e tyre të investimeve, të rrisin edhe mundësit, po themi, të punësimit dhe të sjellin pra një kontribut
një vlerë të shtuar shtesë për te asaj pra që të mbetet ke zgjidhja momentale vetëm për të siguruar energjinë. Por pa sigurisht që sigurimi I energjisë është themelore, por duhet të shikojmë pra pak zgjidhje më të qëndrueshme. Për te shqetësimit që mund të kenë bizneset e mëdha e të cilat do duhet në fakt të gjejnë tashmë furnizues të tyre, të lidhin kontrata edhe të shpëtojnë rritjes së çmimit, shqetësimi më I madh I qytetarëve është nëse do të ketë një reflektim të çmimit të energjisë elektrike tek këto biznese dhe më pas tek produktet apo shërbimet që ato ofrojnë. Ju si e parashikoni? Jemi të rrezikuar nga një rritje e çmimeve? Më thatë që në shkurt do të marrim faturën e rritur të janarit. Menjëherë ndoshta do të përballemi me rritje të çmimeve apo kanë marrë masa këto biznese që të lidhin kontrata, të dalin vetë në treg të lirë tashmë. Unë besoj që pikërisht pyetja juaj lidhet pak edhe me pyetjen më herët, pra është në vazhdimësi të saj, një kompletim I mirë I saj lidhur pikërisht me faktin që ajo që ndodh shpeshherë në Shqipëri është që kemi një rritje të pajustifikuar pikërisht atyre që janë kostot që I rriten biznesit. Pra një reflektim shumë të shpejtë sapo marrim sinjalet e parë, zgjidhja e parë po aq nga biznesi është po themi me një rritje të energjisë, çmimeve të karburanteve për shembull. Sapo ka filluar ndryshimi çmimeve në bursë, kur dihet që normalisht ne kemi stokun e karburanteve e cila është importuar dhe ka krejt një procedurë, një kosto tjetër. Pa diskutim se është rezervë këtu. E kundër të ndodhë kur ullet, nuk reflektohet ullja me njerë, sepse kemi stok këtu, është justifikimi. Justifikimi. Kështu që pikërisht zgjidhja më e mirë është të po themi që ne të fillojmë të ndryshojmë pak qasjen, të synojmë pak më shumë të hapim tregun, të kemi më shumë kompani, sepse si thua është në finale nuk mund të bëjmë përjashtime, nuk mund të shkojmë më përtej kësaj. Natyrisht është roli I autoritetit rregullator, është po themi dhe enti rregullator I energjisë ka një rol në këtë drejtim, por duhet të dihet pra që ose siç dihet pra ne vuajmë, vazhdojmë të vuajmë pikërisht nga një dobësi institucionale që do thotë nga ana tjetër që këto institucione duhet të kenë një staf më të kualifikuar, më të mirë paguar, më të gjerë. Është krijuar baza ligjore, por a kanë nisur të nënshkruajnë kontratat, janë bërë gati, pra do të shohim që pjesa më e madhe të nënshkruajnë kontrata për këtë periudhë? Në stadin aktual, në atë që më rezulton, pikërisht nga konsultimet e ndryshme që kam, biznesi është pak I vonuar. Atje, unë, ky është një eufemizëm deri diku, sepse për të qenë më të drejtë për drejtë. Pra kjo është këmban alarmit për rritjen e çmimeve. Pikërisht, por natyrisht pra, por të produkteve dhe shërbimeve që do të ofrojnë këto biznese edhe në vazhdim. Në rastin konkret, justifikimi që përdoret është ne nuk e shikojmë tregun. Por unë nuk e di se si mund të shikohet ose si mund të krijohet një treg nëse të gjithë ata që janë aktorët kryesorë të këtij tregu nuk dëshirojnë të hidhen në këtë treg. Pra, noti mësohet në det, kështu që në këtë rast konkret mënyra më e mirë është pikërisht po themi që nuk është zgjidhja më optimale në pikpamjen time, por hapi që është ndërmarrë nga qeveria, nga Ministria e Energjisë, nga komunikimi pra që është bërë publik me aktorët e interesit, është mënyra më e mirë pra të fillojnë të paktën të shikojnë që nëse nuk lëvizin, nëse përsëri do të gjejnë justifikime, nëse do të vetë kënaqen ose do të vazhdojnë me mendsinë se siç kanë qenë deri më tani do të vazhdojnë, pra do të shikojnë që do duhet të paguhen më shumë. Pra pikërisht në rastin konkret, kompanitë janë shumë brapa, por unë si gjithmonë pra, gjithmonë kur ka një nevoj, krijohet edhe një shërbim. Pra, për një herë, kjo nevoj do të përmbushet dhe unë them që shumë shpejt edhe duke u shëqëruar pastaj edhe mundësinë, po themi të deri diku që ndoshta edhe periudha që vjen është më me shumë rreshje. Por në fakt ne duhet të jemi edhe koshient që dhe aktualisht ai që shërben si regulator I gjithë sistemit energjetik shqiptar për sa I përket furnizimit, Fierza është në kuota minimale, është duhet jetë tek 275 metra. Pra, me të vërtet, deri diku ne kemi rezikuar, si gjithë vëndet e tjere, kemi rezikuar dhe sigurinë energjitike, në mënyrë që të prodhojmë energji, në mënyrë që të kemi efekte sa më të zbutura. Kështu që, po, qëfar do ndodhte nëse periuda e pare vitit të arshëm nuk do të ishte favorshme me reshje? Ka ndodhur shpesh herë, pra. Kështu që ne kemi pasur prodhim tek 3 tera, 4 tera, shumë minimal, dhe ju e prekët më herët, nuk është I mjaftueshëm prodhimi që ka prodhimi shqiptar, edhe në terma total.
Le më pastaj nëse kalojmë për sa i përket shpërndarjeve, ne është e sigurt pra që ndryshimet klimatike bëjnë që periudhat me shija të përqendrohen në periudha të shkurtra. Kështu tregu I shqiptar nuk e përballon dot edhe sikur ne të donim të mendonim për një moment mënyrë ideale që ne mund të shkëputemi nga gjithë optika ndërkombëtare që ne mund të funksionojmë më vete. Megjithatë, pozicioni gjeografik moti favorizon shumë edhe burimet e tjera alternative, nëse ato do të shfrytëzoheshin. Pra, neve jemi të detyruar të ndërmarrim hapat që lidhen me liberalizimin e tregut, në kuadër po themi për shembull një ndër aspektet që ka të bëjë me atë që është konsolidimi I financave publike, deri në tani pra. Dhe pikërisht pra, për të kaluar ke pjesa e pyetjes së ju prekët, në këtë moment pra kompanitë do të shikojnë me interes që ta prodhojnë vetë energjinë elektrike, të mos presin pra, po ta lidh edhe me pyetjen që ju ndërtuat. Pikërisht ne kemi kosto të ulta të prodhimit të energjisë. Pikërisht pra privati mund të ndërmarrë si sipërmarrje. Në vendet e Bashkimit Evropian nuk ka qenë vetëm procesi integrimit që shtyvi vendet për liberalizuar tregun, po ishte shtysa e brendshme për ndërtimin një ekonomie kapitaliste ku vetë, po themi, aktorët private shikonin me interes dhe u munduan e coptuan monopolin, sepse një gjë tjetër që duhet kuptohet sepse ka të bëjë shumë me mendsinë. Ne nuk duhet presim nga kompanitë publike. Kompanitë publike dhe autoritetet publike për arsye objektive janë shumë mirë siç janë. Kompanitë publike kanë gjithë tregun, pra bëjnë kasasin. Asnjëri nuk do të shikojë të hiqet një pjesë e tregut, të largohet, të jepet një privati etj etj. Autoritetet publike kanë vështirësitë për të organizimit, e ndërmarrjes së reformave, dështojnë, nuk dështojnë suksesi apo jo, kështu që janë shumë mirë se si janë. Pikërisht në gjithë vendet e Bashkimit Evropian ishte sektori privat që synonte gjithmonë për të marrë tregun, pra duke unë e quaj duke luajtur në sulm, jo në mbrojtje, duke kërkuar gjithmonë që të ketë kosto sa më të pakta. Pse të biznesi mos të shikojë të ketë përfitime më të mëdha? Por a janë krijuar kushtet operatorëve privat në Shqipëri për të luajtur në një treg me rregulla të mira loje? Pikërisht, pra, po të flasim për sa I përket këtyre kompanive që do duhet të furnizohen. Unë si vëmendje që në momentin që do bëheshin ndryshimet ligjore ka pasur ankesa nga përfaqësues të shoqatës së prodhuesve të energjisë, të hidrocentraleve të vogla thënë në një mënyrë se nuk janë konsideruar sugjerimet e tyre, vërejtjet që ata kishin. Pa diskutim, pra, nëse ne do shikonim për grupin e kategorinë konkrete për cilën po janë përgatitur prej rreth 2 vitesh, madje edhe më shumë, janë bërë investime të rëndësishme pikërisht për të mundësuar sistemin e matjeve, si gjithë sistemet e tjera të dispeçerimit, që të mundësojnë që ato të kenë mundësi për të furnizuar me nga furnizues alternativ. Po ashtu për sa I përket edhe pjesës rregullatore, në fakt mbetet pak sepse unë ju thash që gjithmonë kompanitë publike do të bëjnë rezistencë, nuk është që ne duhet presim që ato të jenë paladinët e liberalizimit. Ato janë në rezistencë. Kështu që ka sinjale që nuk është aq e lehtë për të bërë një shift, pra për të kaluar tek një furnizues alternativ. Duhet të kontaktosh kompaninë, kompania me sa duket ka akoma situatë nuk I ka praktikat e gatshme, pra nuk është një proces, është e kundërta e asaj që mendohet dhe aktualisht pastaj lidhur me atë që është pjesa e tjetër, lidhur me tregun me shumicë, aktualisht po shkohet përpara me bursën energjetike. Por dhe bursa energjetike në vetvete, po themi që gjithmonë gjendet një kazus belli për ta bllokuar, për ta vonuar, për ta shtyr pak më tej, dhe unë në pikpamjen time e shoh që ajo po lidhet shumë me ato që janë dinamikat rajonale. Ne në një moment të caktuar do shikojmë që bursat e rajonit do jenë aktive, dhe në fakt jemi vetëm I vetmi vend që dhe nuk mund të ekzistojmë, por nga ana tjetër kemi edhe një interes të brendshëm të mos mbetemi, sepse në një pikë të caktuar për të përmbushur detyrimet që ne nuk kemi të aftë t'i bëjmë vetë, do në detyrojmë sigurisht të bëjmë pjesë një burse rajonale, sepse procesi këtë dinamik në kupton. Vëndet, se cili vënd komtar, po themi dinamikën e ati që sekretariati Vienës, përgatit liberalizimin e tregut ti të brëndshëm, në mënyrë që tjeti aftë të bashkojt me një treg rajonal. Dhe modeli shqiptar I tregut energjisë, këtë në kupton. Nëse neve aktualisht, nëse në një periud saktuar, ne nuk do të kemi një treg likuit, ne mund t'i referojmë një burse rajonale. Unë besoj që do jetë bursa e malit zi, ka disa projekte në fakt, është një projekt që përfshin Serbin, Malin e Zi dhe Italin, ma dje, kështu që është projekti më I mundshëm, nisur nga fakti që ka një linjë në një ujore, ka një, po aq, Mali I Zi ka aktualisht një burs në fakt për rajonin përsa I përket dispeçerimit, darjes e kapaciteteve të rjeteve. Rjeti ndërkombëtar aktualisht është në regjim, po themi, të një ankandi që është
për çdo orë të ditës që është aktualisht duke u zhvilluar për në Maltezi në Podgoricë, zyra Kao quhet dhe e cila pikërisht do të jetë është më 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 e afta si thua për të bërë edhe pjesën e energjisë, kështu që e gjitha po themi që përsëri për të kthyer tek aspekti që aktorët kombëtar do të shikojnë interes pra që të zhvillojmë tregun tonë në mënyrë që gjithsesi të kemi një far kontrolli, të kemi një proces më të si në rastin konkret. Në rastin konkret pra ne në situatën e emergjencës energjetike për sa i përket furnizimit. Kështu që ne kemi suspenduar ose kemi ndaluar ato që janë rregullat e tregut, duke e parë situash më me interes, duke bërë blerjet përbashkëta. Në fakt unë nuk jam dakord me këtë, por në fakt është zgjidhja më praktike, më e mirë, por sepse kemi kontrollin e kësaj. Nëse ne do të ishim, nëse ne nuk do të jemi të afta, zhvillojmë ne bursën energjetike, do fillojmë të shikojmë mungesë kontrolli ose vendime do të jenë më të përbashkëta, që është gjë shumë e mirë, por pikërisht unë them që edhe kjo është një aspekt që aktorët direkt të interesit do t'i bëjë që të lëvizin shumë shpejt për t'a plotësuar dhe këtë hap në mënyrë që gjithsesi pra ne të jemi më të pavarur dhe të kemi një farë autonomie në ato zgjidhjet që janë gjithmonë të mundshme. Në fakt ne kemi diskutuar prej vitesh për bursën e energjisë, problematikat, shkaqet që çuan edhe në vonesën e themelimit të saj, megjithatë 2022-2021 u përmbyll pozitivisht në aspektin e themelimit të bursës së energjisë në Shqipëri. Në raport me Kosovën, çfarë pritet të sjellë kjo bursë? Konkretisht, në fakt, është deri diku dhe një lajm i trisht, në fakt, fakti që pikërisht Kosova prej disa ditësh ka hyrë në reduktime të programuara të energjisë. Pra e thënë shumë thjesht mungon energji elektrike. Dhe kjo përsëri ulën fort që ditët e festës i dha Shqipëria energji. Nga kryeministit dhe drejtues të tjerë të qeverisë. Patjetër, por nëse duam të fokusohemi tek kjo, janë trajtuar që neve furnizuam me 2 ditë, në fakt situata jonë energjetike nuk na lejon të bëjmë, po themi, ndonjë zgjidhje tjetër, por në fakt është shumë pak për pëtejti i trumpetimi, sepse janë rreth 7500 megavator, që do thotë rreth gjysë dite, nëse është bazohet vetëm tek energjia që është dërguar nga Shqipëria. Pra nuk janë as 2 ditë në fakt, por ishte një ndihmë që natyrisht besoj është gjykuar ajo më e përshtatshmja. Kështu që pikërisht duke e lidhur me Kosovën, pikërisht edhe kjo na ndihmon pak edhe për diskutimin që bëm deri tani. Kosova në fakt është marrë gjithmonë si vendi i cili ka çmimet më të ulta të energjisë. Pra, duke mbajtur kostot e ulta, pikërisht ne pam faktin që në një pikë pra patëm ndalimin e termocentraleve, patëm pikërisht pra një rënje në errësirë. Pra, nuk është që zhvillimi vjen duke mbajtur kostot e ulta. Këtë dua të them. Pikërisht zhvillimi vjen vetëm duke nxitur. Pra, dhe natyrisht nxitjen e ekonomisë, rritja e ekonomisë nuk mund të vijë nëpërmjet buxhetit, sepse buxheti bazohet tek taksat, kështu që është pikërisht sektori privat që duhet avancoj, duhet bëhet një sektor të fuqizohet për të bërë të mundur pra zhvillimin e këtij sektori. Kështu që në rastin konkret neve në fakt kemi ndërmarr hecin lançimin e bursës në mënyrë të përbashkët me Kosovën, e cila në fakt po themi për nuk kemi qenë pra të dy jemi dy vende që si thua nuk dallohemi për shpejtësinë e reformave në një farë mënyre, kështu që pikërisht pra dhe Kosova deri diku megjithse pra arsyet janë të përbashkëta sepse të dy vendet tona duhet të nxisin këtë proces, duhet ta kishim parë në kohë me interes duke mundësuar po themi ja siç jemi në rastin konkret, që çmimet ndërkombëtare, konjunkturat ndërkombëtare nuk e lejojnë, nuk e bëjnë tani më të favorshme, po unë thash në 6 muajin tjetër do jenë akoma më të pafavorshme, sepse do të kemi gjithë të barën e kostove të cilat do ngarkohen kompanive, të cilat në fakt po dalin me humbje. Kështu që do duhet pra të reflektojnë këtë kosto shtesë, që është një kredi e marrë nga buxheti i shtetit, do duhet që ato ta kthejnë, sepse aktualisht nuk janë duke u financuar, nuk kanë mundësi më të financohen as nga sistemi bankar i brendshëm, dhe pikërisht oksigjeni vetëm që vjen vetëm nga buxheti i shtetit për të mundësuar për të siguruar. Sigurisht edhe është paradoksale, po shkojmë drejt tregut të lirë, liberalizimit të tregut, mbështetja nga buxheti sa vjen e rritet, a jemi në udhë të mbarë? Pa dyshim, reformat... Dhe ku po të qalojnë? Normalisht, për ndryshe, reformat do t'ishin bërë, nëse do t'ishin aq të leta. Reforma e sektorit energjetik është ndër reformat më të vështira, sepse së pari kërkon investime të rëndësishme, kërkon likuiditete, dihet që sektori energjisë është një sektor që kërkon intensiv përsa i përket financave. Nga ana tjetër është shumë sensitive. Vetë sektori energjisë është perceptuar në mënyrë të gabuar gjithmonë si një
sektor për të mbajtur një konsensus social, për siguruar pra minimumin e domosdoshëm, sepse janë utilitetet të domosdoshme në fakt. Kështu që pikërisht pra nëse ne kemi liberalizuar gjithë sektorët e tjerë, është një ndër sektorët barierat e fundit, por nga ana tjetër ka edhe një peshë shumë të rëndësishme, sepse edhe siç e pyetët dhe ju më herët, afekton me kosto të rëndësishme atë që është kostot e kompanive. Për disa kompani është ke 30-40, por për disa të tjera është akoma më e madhe. Nga ana tjetër është pikërisht për familjarët. Tek familjarët neve kemi, po themi 10-15% të buxhetit familjar shkon pikërisht për paguar dritat dhe ujin. Kështu që janë kosto shumë të rëndësishme, por të cilat ajo që po thuat ku çalon ose zgjidhja është që është mungesa e guximit. Ne duhet të guxojmë së pari, rruga duhet të jetë gjithmonë rruga e dur, duhet të jetë drejt liberalizimit dhe ajo që është shumë e rëndësishme është që pikërisht të ndryshojmë qasjen. Pra, natyrisht duhet të kemi lehtësira për biznesin. Kjo duhet të jetë shumë e qartë. Pra, gjithë lehtësirat. Natyrisht duhet të sigurojmë sepse edhe ky është shumë e rëndësishëm, çmimin e energjisë do të në aspektin procedural apo lehtësira fiskale. Unë do të kisha preferuar pikërisht në këto tryeza teknike që nga biznesi mos të kërkohej të mbahet të ruhet çmimi i energjisë, mos ndryshoj çmimi i energjisë. Por të kisha ndëgjuar propozime konkrete nga biznesi. Madje unë nga biznesi ndëgjova deri aty sa i kërkohej kompanive që jo vetëm mos rrisin çmimin, por janë bërë analiza se si kjo do të afektojë biznesin. Pra unë do doja që biznesi vetë kishte vënë në tavolinë këto, përfaqësuesit e këtyre bizneseve të ishin të qartë dhe të ishin shumë specifik. Për sa më përket mua natyrisht edhe në këtë drejtim zgjidhjet janë të shumta. Për shembull, po themi për biznesin. Janë vënë shumë mirë 200 milion euro, të cilat janë vënë nga buxheti për kompanitë publike. Në logjikën e parë janë më e mira. Shkojnë ke kompanitë publike. Jo, nuk është kështu, sepse pikërisht mënyra se si ato janë vënë, ato rëndojnë tek kompanitë publike. Pra kompanitë publike janë duke mbajtur barrën. Mënyra se si do duhet të ishin vënë është një e mundshme ishte që të paguhet një çmim, ndoshta vetëm në këtë rast. Përsëri do të jetë një çmim i fiksuar. Pra do të jetë një kontratë e cila gjithsesi ka një çmim që nuk reflekton plotësisht atë që është çmimi i tregut. Por kompanitë do duhet që të ndihmohen në mënyrë që të kenë lehtësira, po themi në rastin italian, ne kemi nuk e di nëse e keni ndëgjuar super bonusi 110 që quhet. Pra në 4-5 vitet e ardhshme, bizneset nuk vazhdojnë të paguajnë taksa dhe investimi atyre i kthehet 110%, jo 100%, po 110%, ato që janë bara fiskale që do duhet paguhet në 4-5 vitet e ardhshme. Pra, kjo është për biznesin, njëkohësisht edhe për familjarët, mund të bëhet sigurisht duke i mbrojtur, por të kishim, po themi edhe 200 milionë të tjera, që i shkonin secilit konsumator në mënyrë që ai të merrte masa eficiencë, të merrte masa për vetë prodhimin e energjisë aty ku është e mundur, duke ulur faturën dhe jo duke evaporizuar, siç thamë, ato 200 milionë litrë, i cili përsëri do duhet të rinovohet tashmë, por pikërisht pra duke kthyer në diçka në një aset prodhues, pra po themi nëse marrim atë. Jo shpenzim për investim. Nuk duhet t'i japim njerëzve që kanë nevojë peshkun, por duhet t'i mësojmë se si të peshkojmë. Faleminderit që ishit me mua në studio. Faleminderit juve, është shumë kënaqësi të jemi së bashku.